Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Korçë bën arrestimin në flagrant të shtetasit AI 40 vjeç, banues në fshatin Borje Korçë, pasi në banesë ky shtetas dyshohet se ka dhunuar fizikisht motrën e tij, shtetasen EI 42 vjeçe, banuese në fshatin Borje Korçë, ndaj së cilës u plotësua kërkesë padia për lëshimin e urdhrit të mbrojtjes së menjëhershme. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Korçë për veprime të mtejshme.